E në vazhdim në një kanagjeq, ka dhe mos marveshje, ka dhe shere, ka dhe këng. Letin djekim të kulukat, kanagjeqi. O për hajrë, o për hajrë e kam rritu një djallë, se o gërmu sa shumë. Fërte kam rritu një djallë. Apo jina në në kanadjës? Hinti e para se... Hinti e para. Jo, jo, hajtë se ti je ma modë. Hajde, apo e mirë, mirë, mirë dita. Që shene, a një mirë, apo lëllë, Kaltrin, që shi, a një mirë, qika, a një mirë. Kaltrin, urime. A një mirë, që shene, a një mirë, urime, e me gzime, falimderit shumë. Se që të falë, aha, më rëzot, që shpëm vje me kajtë. A të shesh është po bëmë të kanadjeqe, oj, ke shike! Valla po veç po bëmë edhe kanadjeqe të mira. Po që është po bëmë të mira që valloj për la makë shatë posë që e fmi posë edhe herë të të mëdhejtë më martue, se i në martue na nuk e disha për shkënë në luft, a për shkëtë e burri. Vec, Kaltrina s'po njët që ashto, Kaltrina po njët mirë se për një me afeqojmë të burri. Oj, motër po njët po që është po njët mirë se edhin ku për shkënë e një burrin, nëse kemi një uft. I e shkua ka hi burri, ti kam shod ere, shkelem që valoj kur se ti ja ka hi qa një sharrit. A më shka po hëndje, po i vasha. E ta shë është mirë. Kej shike se ti mo për me kënu e dina tonë. Te kënujem Kaltrinën, te qëjna me këna gjesh, që ti koj Kaltrin. Të koj ta mënë si këna gjesh, që valohi. Si këtë në herë? Si këtë në herë, për që shë. Unë dhe në fërshkët so, kej ti ko për qofe, me pëme, me kumla, me bia, me shkrej. Abia qesim edhe shamina. Bashis, Shuni gra e shu një fëmije, do të majna more pak qesije, do të majna more pak qesije. Telefoni dora? Telefoni dora. Pak qesije o du et me majde për me nije Kaltrinën duj kjajte për me nije Kaltrinën duj kjajte Për te a gjyqe a hiq ish nuk për të hanë që për shkëna Qo me pikuj, qu Rinia sodi që zinas me kajta zin a dini nët se qull ka me bëktu Keshi ke nisa Ja e Sofie onën i e Kushta heke o maline motrës Kushta heke o maline motrës A edhe ty, në telefona? Për kejtë rajnë qështë Hajde Sofie dhe mos kjaj mare Qo e mere ojni të menare Qo e mere ojni të
Nare muzikën! Nare muzikën! Merë frimë fellë! Shohë frimën gradualisht! Ore, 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 fletore! Vatale! Ha? Po kjo pike jo vetë kalu mësht! Me zoronin, a? Këri të ranë! Qaj që ta... Ja, s'po, lirë ka kushirë! Lirët me bezoronin, me bahri u lirët! Qili bahri? Qaj që... Kura, shka i të po këtu? Përshka dhe herë të burri. A përshka, përshdy! A shko të lute, pak Sofia në dero e nan, Sofia në der, o Sofia në der. A je qartë si tombli! Uha! A je tranua, tash a ingjenier, a avokat? Avokat të mgoshin! Që të mgoshin, se shme merë Haji Milokin me shesirë! Të mgoshin ma seksi! Ma seksi? O, seksi ty... Graja, graja, graja se ma si e do të fjesi! Sofi, a je mirë, apo mdo këtë tranu krejt? O, krejt të tranu kja! Oj, ti, kaj shike, mirë jem! Pala... Bëllë mo që shte... Që ta është du me kollë? Eee! Nane po i lirë, që dhe me hi! Ja, pashe... Që ta është du me kollë? O, o, o... Sofia e mirë, a e mirë! Eee! Që dhe u që hëndë! Ja, u që hëndë! Kushe mund! Ajë që që e ta kumë pojtë! Ua, ua, qa!